Mirë dita, mirë dita dashumiq, përshëndetje, mirë se keni ardhur si çdo ditë në Top Channel emisionin në shtëpinë tonë. Sot është data 25 dhjetor dhe jemi në Krishtlindje. Gëzuar të gjithë shqiptarëve, të gjithë ata që festojnë, qoftë një vit sa më i mbarë për gjithë ju. Dhe sot si një ditë Krishtlindjesh ne kemi vendosur që t'ju ofrojmë disa receta për gjithë ju që ndoshta nuk e keni përgatitur ende menun e drekës, edhe pse ndoshta është pak vonë. Megjithatë, ne do t'ju japim disa ide. Do t'jemi bashkë me Adeola Rakipin, e cila do t'na ndihmojë sot për të krijuar një pasurim përgjithshme të tavolinës. Mirë se erdhe Adeola. Mirë se u gjeta. Kënaqësi si gjithmonë. Gjithmonë për ne dhe kënaqësi mbi të gjitha të të kemi prezente në studio edhe në ditën e Krishtlindjeve, ku ti me eksperiencën tënde, me ato çka ti di, do të na ndihmosh për ta treguar disa receta ndoshta tipike ose jo për sa i përket të Krishtlindjeve. Po, po. Kemi përzgjedhur tre receta, të cilat mund t'i konsiderojmë një menu e plot për darkën ose drekën e Krishtlindjeve. Pulën e mbushur, e cila në raste të tilla festash nuk mund të mungojë në tavolinat tona. Qoft pul ose dhe gjel, ajo është zgjedhje personale. Një sallat me thjerza dhe me shek, me salcë mustarde, mjalti dhe pak salcë soje. Bukur shumë, mirë. Këto janë tre receta që do të na shërbejë Adeola për ditën e sotme, do të na i gatuajë dhe sigurisht me shumë kënaqësi do t'ju tregojmë edhe juve për sa i përket drekës së Krishtlindjeve ose darkës. Për drekën ndoshta jemi pak vonë, tashmë ora është rreth orës 1, kështu që kam përshtypjen ai që ka pasur për të gatuar i ka bërë tashmë recetën. Por si darka më mund të mbetet një darkë shumë e shijshme. Jemi gati të fillojmë? Po. Do të fillojmë atëherë me kish me brokoli dhe me shparguj. Për të cilën do të përdorim brokolin, shparguj, petë brize, e cila është një petë që bëhet me gjalp dhe miel, nuk është si petë asfoliat, ka ndryshim, pak djath të bardh, qumësht dhe vez. Të petën brize ne mund të blejmë edhe të gatshme? Mund të blejmë të gatshme, ashtu si kurse kemi marrë dhe në sot, por dhe mund të bëjmë shumë letësish në shtëpi. Bukur shumë. Mirë, për gjithë ata që ndoshta e dinë se si të bëhet peta brize, mund ta bëjnë vetë, për gjithë ata ndoshta që nuk e dinë, mund ta blejnë të gatshme dhe të bëjnë të kishë. Adeola sot po na e tregon me shumë kënaqësi. Ndërkohë, do doja të shtoja që traditat në vende të ndryshme variojnë. Sigurisht që jo gjithandej mund të gatuhet pula ose gjeli i detit për Krishtlindje. Është një traditë për ditën e falënderimeve në Amerikë. Por ndërkohë gjeli i detit bëhet edhe në Angli, gjeli i detit i mbushur. Ndërsa për shembull në Sicili gatuhen 12 lloje peshqish për drekën ose darkën e Krishtlindjeve. Në Gjermani, në Austri bëhet gici, bëhet derri i egër ndoshta në raste. Kurse në Shqipëri bëhen të gjitha llojet e recetave. Çfarë na shijon? Çfarë na shijon? Mjafton që ne të ndihemi mirë në tryezën e Krishtlindjeve dhe ta shijojmë atë bashkë me njerëzit që ne duam shumë. Ne gjelin e detit e kemi traditë për vitin e ri. Një traditë kjo e ardhur me kohë në Shqipëri, nuk është se ka lindur sot apo dje, është prej vitesh tashmë që festohet. Nuk e di nga e kemi marrë ne praktikisht gjelin e detit për vitin e ri, por rëndësi ka që ne e shijojmë shumë gjelin e detit me përshesh. Me përshesh. Ne kam përshtypjen që shumë shqiptarë ndoshta edhe për Krishtlindje bëjnë të njëjtën gjë. Pra kur mendojnë të bëjnë ato të festojnë festat e fund vitit, bëjnë pazaret dhe blejnë 2 pula ose 2 gjel ose më shumë. Për t'i gatuar ato me radhë, 1 për 25 dhe 1 për 31. Ja, nuk duhet të mungojnë në fakt, sepse është, përveç se është ushqim shumë i shijshëm, është edhe lehtësisht i asimilueshëm nga trupi, është ka vlerat ushqimore. Gjeli i detit është i pamas për sa i përket vlerave, është më i mirë se mishi i pulës për sa i përket seleniumit që përmban, proteinave, gjithashtu. Sugjerohet shumë në gjitha dietat për gjithë ata që ndoshta duan që të mirëmbajnë trupin e tyre dhe të jenë më të fortë për masë muskulare më të madhe, gjeli i detit ose më saktë gjoksi i gjelit të detit, mishi i bardhë, është super, është më i lartë për sa i përket vlerave nutricionike. Kemi shtruar pra petën brize dhe do të hedhim me radhë brokolin, të cilin i kemi dhënë lehtësisht një val, pra jo shumë të zierë. Dhe do të shtojmë dhe shpargujt. Po, bëka shumë thjesht kjo, apo ka akoma po, nuk është se kemi mbarkuar? E thjesht është, por është shumë e shijshme dhe në tavolin shërbehet shumë mirë, pasi mund të apresim në copa të vogla. Duket dhe bukur mbi gjitha. Po, po, pamjen pastaj tavolina me këto merë dekor tjetër, edhe nga ngjyrat që ka,
Bukur shumë. Ju Adeola vetë e festoni në i festoni në shtëpi Krishtinë me siguri. Sa kohë ti je një nën e cila gatuan në mënyrë të shkëlqyer? Po, në shtëpi. Me zipri të festat, zakonisht i kalojmë në shtëpi. Bukur shumë. Dhe sigurisht që vetëm në shtëpi shkojnë më së shumti të gjitha festat. Fëmijët mezi presin që të hapin ato dhuratat poshtë pemës së vitit të ri. Dhe vetëm te ne vjen babagjyshi herët. Në 31 ore, të gjithë dhe u vjen për Krishtlindje. Po, kjo është e vërtet, po dhe fëmijët kanë dhe një kënaqësi më të madhe se marrin dhe pushimet në shkollë. Patjetër, janë të lidhura në grup. Kështu që janë të lidhura. Kemi hedhur dhe djathin dhe tani në një tas do rajm vezët edhe qumshtin. Ndërkohë, furrën e kemi ndezur që të ngrohet. Pasi dua që furra të jetë ngrohtë kur në momentin që do të fusim ta pjekim. Bukur shumë. Po, duhet marr një tas? Po, të të ndihmoj? Po, lutem. Tani do përpiqem të gjej një tas. Ja, ai është fiks. Faleminderit. Dhe meqense ishim tek pushimet, janë miratuar diku rreth viteve 1800-ca, për herë të parë janë miratuar pushimet për punëtorët, dhe ishin disa ditë të veçanta të cilat u miratuan. Ishte dita e falënderimeve, ishin Krishtlindjet, viti i ri dhe ditëlindja e njërit prej presidentëve të asaj kohe që se mbaj mend për momentin. Dhe fal atyre, pra, që nga viti 1800 e ca, ne kemi këto pushime që kemi sot dhe i festojmë me kaq shumë dashuri. Hedhim kripën dhe piperin. Dhe vezët i rajm pak që të përzihet mirë masa. Vezët do të pikërisht atë pjesën për të lidhur të gjithë gatimin. Po, mund të përdorim për ta lidhur këtë pjesën e kremit, mund të përdorim dhe pana. Unë preferova që të mos e shtoj, por kush dëshiron, e shton dhe nuk ka absolutisht asnjë ndryshim. Po, shumë sa pana po, në këtë rast. Sepse veza shërben për lidhjen e salcës, bëhet dhe më pak kalorike. Duke menduar dhe të gjitha ushqimet që do të konsumojmë ditët e festave, të paktën disa gjëra ti bëjmë më pak kalorike. E vërtet është, mezi presim në fakt festat e fundvitit, por ama të gjithë të bëhemi pishman pasi ka kaluar gjithë kjo situatë për kilet e tepërta që kemi fituar. Por nëse nuk doni të fitoni këto kilet e famshme për cilet të gjithë bëhemi pishman pas datës 3 janar, ju sugjerojmë shumë që të ndiqni këshillat të cilat kanë të bëjnë shumë me mënyrën se si që kur i gatuajmë gjërat, pastaj tek pjesa e konsumit. Mundoni të bëni receta në shtëpi jo shumë kalorike, edhe pse le të themi gjelit me përshesh nuk i shmangemi dot apo pjesës së baklavas, të gjitha të tjera mundet edhe të bëjmë një zgjidhje më praktike dhe më të thjeshtë, duke shmangur kështu këto ushqime me kalori të mëdha, sepse pastaj një nga betimet që ne bëjmë çdo vit për vitin e ri, siç do ishte ky rasti të 2020-s, do bënim që këtë vit të shkojmë në palestër. Mbasi shikon vetëm në pasqyrë mbas datës 3. Shqyrë që është vetëm një herë në vit, vit i ri. Të pak të nuk janë të shpeshta rastet që konsumojmë për sheshin. E vërtet është, përsa ko bëhet me kulaq ose me bukë varet nga zona. Me kulaq, me bukë gruri. Karbohidratesh. Në energjik, qep dhe të brëndshmet e pulës. Të brëndshmet e gjelit ose pulës është shumë, shumë e mirë. Në disa raste, Adeola, i shtojnë edhe gështenja, kam parë në brëndësi. Pulën e sotme, ne me gështenja do të ambushim. Ashtu? Po, po. Me zi po pres, pra. E kemi gati? E kemi gati. Kemi mbledhur ansore që të mos në dali masa jashtë. Dhe në fillim të pjekjes do t'i vendosim një fletë gatimi që të mos në digjet brokoli në si përfaqe. Bukur shumë. Furën e kemi ngrohur në 160 gradë dhe unë tani do t'a vendos në furë. Dhe letrën do t'i heqim pak më vonë, ndoshta? Po, 5 minuta para se të ta nxjerrim nga fura. Bukur shumë. Ndërkohë që Adeola vendos tavën në furë për të bërë gati për pjekje, ne do të vijojmë me dy receta të tjera, siç janë pula e mbushur dhe sallata me thjerrza. Qëndroni në ekranin ton duke qenë se Adeola do të tregoj këto tre receta në total për të parë se si mund ta mbushni tryezën e Krishtlindjeve për drekën ose për darkën. Deri tani kemi arritur të realizojmë vetëm një kishe në këto 10 minuta që kanë kaluar, dhe tashmë do të fillojmë bashkë me pulën edhe me sallatën me thjerrza. Është një traditë kjo për sa i përket të shkuarit në bar, gjithmonë thjerrzat ose legumet duhet të jenë pjesë e tryezës së Krishtlindjeve ose vitit të ri. Është një lloj kështu besytnie, duke qenë se duam të besojmë që nëse do konsumonim thjerrzat, gjithçka do të na shkonte në bar. Megjithatë, e kemi vendosur tashmë tavën dhe bashkë me Adeolën do të vijojmë me dy recetat e tjera.
Jemi gati atë ole? Po. Të pastrojmë pak vendin të lë. Ja. Them të fillojmë me pulën. Me pulën, po. Pulën do ta mbushim me gështenja dhe me disa gjëra të tjera të mira. Unë këtu shoh arra, oriz, salcice të freskët. Dhe piper. I shkon pulës salcica e freskët, mund i shkoj? Po, i shkon, i jep shumë shije, kombinohen shumë mirë të dyja. Është testuar, sepse unë kam gatuar dhe në shtëpinë time dhe del shumë shumë. E marrë notën maksimale. Po. Vetëm se më duhet që tani të vej pak dorezat. Ndërkohë, më tregoj një kuriozitet të gështenjat, duhet t'i zjejmë përpara apo duhet t'i vendosim kështu të... Jo, të zjera. Dhe orizin mund t'a zjejmë pak, por mund edhe të mos e zjejm, pasi ai do mbyllet atë brenda tek pula dhe do të zjej nga vulli i saj. Po. Është duhur për të zjerë. Mirë, një ide, kjo është shumë interesante, shumë inovative, mund ta quajmë, një pjatë moderne, sepse deri më sot e dini se si kemi bërë pulat me patate kryesisht, i vendosim në furrë edhe po, për të qenë pak ndryshe, meqense jemi në pikërisht në ditë festash, do të realizojmë një recetë paksa ndryshe, pa. Që edhe familjarëve të duke një ditë e veçanë, mos të dikur një ditë që krete zakonshme. Po, do të përgatisim fillimisht mbushjen, duke prerë salqicën në copa të vogla. Salqicët freskët mund të gjeni ku do në gjitha market. Po. Nuk e di, dhe më thënë, ka raste që bëhet edhe vetë, po ka shumë punë që për të bërë një salqicë. Ka. Jo është zakonisht shumë punë. Po. Duhet një makinë apo stafat për... Përveç makinës duhet jetë dhe ambienti i përshtatshëm, që salqicja përveç se të prodhohet, të qëndroj që të thahet. Ti nuk besoj se ke shkuar diri këtu për sa i friket të gatuarit. Jo, këto jo, nuk e kam bërë. Nuk e mendoj në të ta bëjtot apo jo. Bukur. Ja, dhe salqicën do të aqërojmë nga... Do të aqërojmë nga ajo cipës që e mbulo. Dhe do të shkriptojnë me dorë për të bashkuar pëstaj me orizin. Ani që ti e shkërmojnë që më dha fiksa dhe idene e mishit të grira. Mund të bëjnë në ilë kombinimi? Mund të zëvëndësojmë dhe me mishit të grirë. Mishit të grirë të freskët? Po, të freskët. Pra si që thash, orizin mund të gatuajnë, por edhe nëse hedhim të pagatuar nuk ka problem. Nëse nuk përdorim orizin, mund të përdorim bukën e thekur, pra na duhet diçka që të mbledhi lëngjet gjatë pjekjes. Orizi dhe buka e thekur e grirë e bën më së miri këtë gjë. Gështenjat. Gështenjat cilat i kemi zjerë për para. Janë të zjera dhe të qëruar dhe të coptuara dhe arat. Si pas shijeve, unë të thotë nuk i hodha, pasi dhe mua nuk është se më shijon shumë, por mund të shtojmë dhe pak rushtë të thatë. Të shkonde, tani që jemi ndoj të shkonde shumë. Gjithmonë e kripura me të ëmbëllën, me kërëcida dhe reja, kombinojnë shumë mirë. Do të kriposi masën. Piper. Piper. Nërko pullën në sipërfaqe, a do të luim me diçka? Pa tjetër, me gjallë. Me gjallë. Gjallëpi është sekreti i pjekjes në të rast. Është e shijon shumë mirë. Në këto moment më duhet që këtë masën unë të punoj me duar. Dhe sigurisht që ne nuk do t'ju lëmë që të prisë një gjatë, duke qenë se Adeola ka menduar dhe është përgatitur gjatë gjithë ditës për këtë paraqitje të saj në emisionin në shtëpinë tonë, dhe ka sjellë një pul të gatshme, të mbushur, të pjekur, e ka realizuar në shtëpinë e saj, dhe ne gjejmë rastin ta falenderojmë shumë për gjithë atë që ka bën për emisionin në shtëpinë tonë. Duke qenë se është një mikesh e ngushtë, tashmë prej shumë vitesh, kemi bashkëpunuar së bashku, qoftë në studio, qoftë në shtëpinë e saj, qoftë në ambientet jashtme. Dhe sigurisht e ky ishte një rast për ta falenderuar në këtë ditë të veçantë. Faleminderit shumë Adeola. Shumë faleminderit dhe nga ju. Gjithmonë ka qenë kënaqësi sa herë merja ftesa për të gatuar këtu dhe e kam bërë me shumë qejf. Pulën, do të mundohemi që ta mbushim dhe nën lëkurë. Edhe nën lëkurë. Pjesën që themi gjithmonë mishi i bardh na del i fort ose na del në formë eshke si të shprehemi, do ta heqi farë, gjallëpi do ta heqi këtë efekt, do ta zbusi dhe do ta shijoj. Një sekret pra, po na tregon Adeola sot se si mund ta bëjmë mishin e krahërorit të pulës, pra gjoksin, ta bëjmë më të butë në momentin që do ta konsumojmë. Duhet ta mbushim në brëndësinë e gjallëpit. Në brëndësi, po. Gjallëpi mund të përdorim thjesht gjalp të pa përpunuar, por mund të përdorim dhe gjalp aromatik,
të cilin vetë në shtëpi e bëjë. Po, mund të përgatisi me erza me. Me erza, limon, hudra. Pra janë shumë alternativa të cilat gatuhen si pas shijes së familjes. Të, me thënë të vërtetën, nuk e kisha parë në njërë këtë lojtë teknike. E të mbushur i pullës me gjallë në brëndësi, pra midis kjo është shumë e mirë. Kurës edhe mishit. Do të shikosh në përfundi. Me zi po presë, pra. Pra, edhe mundohemi që të hapim me gishtë. Normalisht në shtëpi kemi më shumë kohë për të bërë më mirë të gjë. Për të bërë më të abërë në mënyrë më të një traqme, sigurisht. Thjesht do të regojmë mënyrën se si e bëjmë. Dhe do të mbushim pullën. Pra mbushjen, ja vendosim brënda. Nuk me zi po presë rezultatin, ne kemi sigurisht të gatshëm, por do tjetë një kënajsima vete të shijuarit e kësaj recete. Dhe me qësë e imi të kjo pjesë, gjatë kohë si tja dhe ojla meresh me mbushin, unë do doja shumë të atregoja recetën. Pa, e përfunduar. E kemi të përfunduar në një tavë. Jam, bukur shumë. Ti i ke vendosur ndërkohë dhe ojla edhe pak patate dhe karota. Pa, pa. Po t'i dhe me dhe shije, por edhe për pak dekor. Dhe për t'a shëshëruar, dhe për t'a shëshëruar. Të dalim aty ku thamë të këpula me patate. Nuk kemi si të bëjmë dryshe. Vjen dhe pak në si përfaqe. Fantastik. Pullën më pare kemi lyër me kryp nga të gjitha anët. Dhe e kemi gati për në forë. Një recetë që ju merë shumë pak kohë të dashumiq, në vetëm pak minuta mund të bëni të gjithë pjesën para përgatitore dhe pjesën më të madhe pasaj do të të bëj furra për ju, do të vendosim në furrë me 160 gradë, thamë për sa minuta? Pula varet nga madhësia e saj. Kjo pula në këtë madhësi përkon një orë pjekje. Nëse është pul deti ose gjel deti, do na duhet më shumë. Okej, bukur shumë. Mirë, kemi pëthuaj se mbaruar me këtë proces, e vetëm e që në angjele të bëjmë është që të lidhim edhe këmbët qofë me spango, apo me... Po, nëse kemi një spango kushinë, po, duhet i lidhim që të qëndroj mirë gjatë servirjes. Bukur shumë, fantastike, e keni gati pra idenë, më nëstoni që nuk ju të reguam, është super për sot në mbrëmje. Ndërko, do të vazhdojmë dhe me resetën e fundit bashkë me Adeolër, mund të avendosë shtu Adeolër, i kemi kështu të duja mundësit, të pa bërë dhe të bërë. E do të vazhdojmë dhe me resetën e tret dhe të fundit për ditën e sotme, që janë salata e thjerëzave. Do të bashkojmë thjerëzat, shegën, domate, selino, shofë, njaltin, mustardën, salsën e sojës, të gjitha të do të nëshërbejmë për salatën, apo e? Po, për salatën, sepse me mjaltin, mustardën, sojën dhe paka qeto, do të kryojmë një salsë, që doja hedhim salatës lartë. Unë me këto do merem fillimisht. Pra, do të fillojmë nga dresingu, do të përdorim, të duhet tas tjetër? Më duhet një tas tjetër, po unë mund të liroj fare mirë të. Oke, dekord. Të shojmë pra se si do të procedojmë me këtë loj salate, e cila si që folëm edhe në fillim ka në përbërit sajtë thjerëzat, është një produkt i cili nga bënë e vetë mendojmë që është mirë për ta konsumuar në raste festa, si që është raste i krishtlindjeve dhe i vitit të ri. Ndërko, që atë orën që po vendosë mjaltin? Mjaltin, një lugë mjalt, gjithmonë sasia, unë po japë recetën bazë, po për sasin duhet të mendojmë vetë në bazë të konsumit të familjarve, të personave që kemi tëftuar. Një lukë pra kafeje mjalt dhe një lukë kafeje mustard. Dhe? Pak aceto, një lukë gjelle aceto. Nuk do të përdorim kryp për këtë salatën, sepse do të përdorim salcë soje. Dhe një lukë gjelle salcë soje. Po më duke tani si ora e kimis. E krypu dhe ëmbël. Jeshtë një recetë që ke kryuar vetë, Adeolla, e ke parë diku, dhe më të bërë një kombinim? E kam testuar vetë dhe më ka shijuar. Thash po e sjellë dhe këtu që të përvojnë e të tjerat. Kam qenë gjithmonë kurios në fakt se si shefat e kuzhinës kryojnë recetat e reja, ose qoftë për blogerët, dhe në rrasin konkret kur pyeta Adeolla tani se si e ke kryuar, më kujtuar një dokumentar që kam parë disa po më parë përsa i përket shefave të dhejnë të kuzhinës. Ata mbylleshin me muaj në për laboratorët e tyre për të kryuar recetat të reja dhe menu të reja. Kër vendosin që të hapin një restorant, mbylleshin 3-4 veta për një periud për 4 muaj shderin i 6,
dhe vetëm krijonin, dhe provonin, jepnin edhe njerëzve për të testuar, derisa gjeni shijen ideale. Të mos kesh edhe frikë që të testosh. Nëse sepse asnjëherë nuk mund të kënaqim të gjithë. Ne jemi brenda familjes dhe nuk jemi të gjithë në një mendje. Mua më shijon, diku tjetër nuk mund të shijoj, po s'do me thënë që kjo nuk bën ose është e mirë. Pra, mjaft të testojmë, të provojmë dhe mos kemi frikë të guxojmë. Siç është rasti konkret i këtij dresingu që Adeola po përgatit me mjalt, me aqet, sapsoje, dhe mustard. Po. Do të bashkojmë tani me thjerzat dhe shegën. Thjerza dhe shegë është... Më duhet këtë. Thjerzat i kemi të zjera. Kur themi të zjera, në kuptojmë vetëm të zjera, pa asnjë lloj pjese arome tjetër. Vetëm të zjera, jo, jo. Na dalin këto aromat e salcës për këtë salatë. Na dalin në natë pra. Mirë, me zi po presin, na kanë mbetur edhe pak minuta ko. Kemi realizuar kështu me Adeolën dy recete, kjo është e treta. Na kanë mbetur ndërkohë pomodorini për të përdorur dhe... Përdorim pomodorini si t'i gjejmë, neve kemi të zeza dhe të kuqe. Paska dhe të zeza, u mendova se ishte gështenja jo për një moment, tash... Jo, kjo është domate dhe... Si që nga zirë kështu e paqarë. Mendoj që, nuk e di, e ka shumë shijen e kumbullës. Do shta mund t'jetë në një loj shartimi mundshëm. Edhe nga brënda, duket si kur është, po pra. Mund t'jetë në një loj shartimi mundshëm, por nuk është se kam më shumë informacion për të ndihmuar me këtë pjesë, po duket që aji që e ka krijuar ose ka bërë këtë loj shartimi, e ka bërë si për kolor, po ashtu edhe për shije. Se për shefat në njerë, pjesë shumë e rëndësishme është edhe kolori i pjatës, ngjyrat që ne i japim. Në fakt, janë ngjyrat e pjatës, kështu që janë të pëlqyeshme. Unë do t'i shtoj pak selino. Selino nuk do t'a presim me thikë, do t'a cëptem me duar. Madje në shtëpi kam arritur të guxoj t'i hedh dhe mandarina. Edhe mandarina? Po, nuk e di, t'a bëj këtu? Po, mund të bësh pse me. Në më pak se 25 minuta, Adeola ka arritur që të realizoj plot 3 receta dashurmiq. Qofse mendoni që festat janë një mundim për gjithë ata që marrin përsipër për të gatuaj në shtëpi, ka forma shumë praktike dhe receta shumë të thjeshta dhe mbi të gjitha të shijshme për t'i realizuar ato dhe për mos t'ju marrë shumë kohë. Të shijshme dhe të shëndetshme. Më kujtohet dikur kur kishim festat e vitit 3, fillonin gatimet që një javë përpara. Tërë ditën vetëm gatuhej dhe ndark pastaj. Mamaja ishte telef dhe festarët të tjerë të familjes festonin. Por nuk duhet të jetë kështu, të gjithë duhet të jenë të shpëlodhur dhe të kënaqur të paktën për këtë ditë feste. Pra të zgjidhim alternativa të zgjuara për gatim. Jo domosdoshmërisht, duhet na haj shumë kohë gatimi, thjesht të nxjerrim një pjatë të mirë. Edhe në pak kohë, mund t'ja arrim këto. Po përdorim kështu edhe dresingun që krijuam. Shumë e shijshme. Salata është gati. Bukur, kishe ndo kemi mundësi ta nxjerrim, mendon se mund t'jetë... Duhet ta shoh. Duhet ta shohësh. Shije, nëse ja vlen për ta nxjerrë dhe për ta treguar disi, qofse ka marrë ndonjë faqe. Jo, ende. Ende nuk ka marrë. Okej, e lëm ende në furrë. Këto pra dashurmiq ishin 3 recetat që ne u përpoqëm t'ju servirim sot me shumë kënaqësi. E nisëm me të parë me një kishe e cila është ende në furrë, nuk është pjekur akoma. Kemi vijuar pastaj me pulën e mbushur, një sekret shumë interesant që na tregoi Adeola është që duhet ta lyejmë pulën me gjalp në brëndësim midis lëkurës edhe muskujve. Do t'i jepnim kështu mishit të bardhë një shije shumë të mirë dhe ta bënim atë të ishte shumë herë me i shkripët. Dhe në variantin e tre të recetave kemi krijuar dhe realizuar bashkë me Adeolën një salat me thjerza, me shek, me dy lloj pomodorinish, me mandarina dhe me një lloj salcë të përgatitur në moment, e cila sipas Adeolës i jep një shije shumë të mirë. Ne do ta provojmë vetëm pas pak, kurse juve ju mbetet që ta provoni në shtëpi. Adeola, të falenderoj shumë. Ju falenderoj dhe unë, ju uroj festa të gëzuara dhe një vit të bukur për të gjithë. Falenderoj shumë edhe ne të urojmë të gjithashtu më të mirat për vitin 2020, sigurisht jo vetëm ty, por gjithë shqiptarëve që janë duke na ndjekur në këto momente. Shkojmë me reklama dhe kthehemi sërish me emisionin në shtëpinë tonë.